Pranvera vijon të sjellë raste të shtuara të alergjive të cilat prekin sidomos fëmijët. Shkaqet e alergjive mund të jenë të shumta, çka e bën të vështirë identifikimin e përpasoj mbrojtjen nga shkaktari. Zakonisht fëmijët shfaqin probleme të frymëmarrjes, acerim të syve dhe lëkurës, por alergjitë mund të kalojnë edhe në raste më të rënda si astma. Pranvera njihet vërtet si stina e alergjive sepse çelin lulet, polenet e tyre janë gjithmonë shkaktar të alergjive. Dhe kryesisht në spitalin ton kanë ardhur fëmijë me alergji. Problemet vijnë nga më të ndryshmet, duke filluar që nga sytë e skuqur që I kruhen, që nga hunët e zëna, të shtitjet, pafund, rufa, pra hundët që rrjedhin, kolla, por kemi dhe fëmijë astmatik. Të tilla raste fëmijët paraqiten gjithmonë pranë mjekut të tyre dhe në bazë të alergjisë ato, shkallës alergjisë ato paraqisin, marrin dhe mjekimin. Fëmijët që janë që njihen si fëmijë alergjik, qoftë nga prindët, qoftë nga mjekët, ato dinë shumë mirë të ruhen nga alergjenë shkaktar, por fëmijët e tjerë, duke u paraqitur te mjeku, marrin mjekimin e duhur. Rruga më mirë është parandalimi, pra të shmangen nga alergjeni shkaktar. Por ka dhe raste që alergjia vazhdon pavarësisht se prindit janë shumë të kujdesshëm. Mjekët këshillojnë një trajtim të kujdesshëm dhe konsultim me specialistin për çdo rast të alergjisë. Përdorimi I barnave pa recetë mjeku mund të dëmtojë fëmijën.